Në kohën e luftës, zonat malore dhe kodrinore ishin më të populluara si arsye për të mbrojtur gjatë luftrave. Edhe në kohën e monizmit, pjesa më e madhe e popullsisë ishte orientuar më shumë drejt zonave rurale, pasi mundësia për punësim dhe mbijetesë ishte më e madhe në fshat. Ky i fundi dikur ishte vend banimi i familjeve të mëdha që jetonin në harmoni dhe punonin të gjithë në mënyrë të barabartë për mirëqenien e saj. Shpërnguljet e mëdha të popullatës nga vendet rurale në ato urbane në Shqipëri nisën nga 30 vite më parë, ndërsa 5-vjeçarin e fundit janë bërë edhe më prezente. Tani më në zonat rurale ka një numër të vogël antarësh, të cilët në shumicën e rasteve janë të moshuar, ndërkohë që një pjesë e fshatrave janë braktisur. Modernizimi i qyteteve dhe mundësitë e mëdha që të durojnë metropolet i kanë shtyrë të rinjtë dhe jo vetëm të shpërngulen drejt qyteteve. Punësimi dhe arsimi janë ndër arsyet kryesore pse njerëzit preferojnë të braktisin fshatrat për të jetuar në qytete. Pavarësisht shpërnguljes së një numri të madh të qytetarëve nga fshatrat në qytet, njerëzit shprehen se zonat urbane nuk përmbushin synimet e atyre që vendosin të jetojnë nëpër qytete. Ne jetojmë edhe në qytet dhe në fshat, po fshat këtu nuk prodhohet asgjë. Këtu është sokaku ose për administrat tjetër. Nëse fasulet prodhohen në fshat ose ushqimi e gjitha, gjërat vijnë nga fshati. Më kupton? Këta fshatin po e braktisin. Nuk vjen këtu po smuresh. Ku të vesh? Për na jeni dorrishtu. Do punojsh anë do vish këtu. Ka nga ata qytetarë të cilët mendojnë se qyteti të jep më shumë mundësi kryesisht për të rinjt. Të gjithë të rinjt ikën me shkolla në qytet dhe se nuk i preferojnë bujqësinë. Kështu që prandaj edhe prindit janë detyruar që të vinë këtu në Elbasan, kudo që të jenë. Po këtu mënyra jetese është më e bukur, shërbimet janë prezente. Aty janë diçka më ndryshe, nuk favorizohet në na shteti. E di, kurse këtu janë të gjitha. Në fshat s'ka punë tash. Ne dimi që në qytet vinë njerëz për të gjetur një punë, për të shkolluar, për të gjitha. Zhvendosja e popullatës ka sjell vështirësi shumë të mëdha në bujqësi dhe agroturizëm, pasi mungon kapitali njerëzor, por edhe punojësit e kualifikuar.